shumë po më mundon. Ndonë se duhet pritur pa kohë deri në zhvillimin e edicionit të 8 të festivalit Luleborë, duket se puna për organizimin e tij ka nisur që tani. Kjo pasi Bashkia e Shkodrës ka shpallur thirrjen e hapur përmes faqes së saj në Facebook në lidhje me kriteret e pranimit të pjesëmarrësve sa i përket edicionit të ri. Autorëve të këngëve, kantautorëve si dhe poetëve u kërkohet që krijimet e tyre origjinale të kenë një gjuhë muzikore në përshtatje me tendencat e kohës, ndërsa në thirrjen e hapur nxiten të gjithë ata që duan të sjellin këngët e tyre duet, trio ose grupe muzikore. Nga njëjti autor nuk pranohet më shumë se një këngë, por gjithsesi ai mund të sjellë në festival deri në dy tekste. Krijuesit e rinj, por edhe ata të afirmuar, duhet të sjellin materialet e tyre në zyrën e protokollit në Bashkinë e Shkodrës. Afati i dorëzimit të materialeve muzikore është data 1 shtator, ku më pas një komision artistiko-kulturor do të vendosë mbi pranimet e reja për edicionin e 8 të festivalit. Festivali Luleborë po organizohet në Shkodër që nga viti 2016 dhe që nga ajo kohë janë zhvilluar 7 edicione, ku fituesja në fuqi është kantautorja Ana Buzhokaj, e cila rrëmbeu çmimin e parë me këngën baladë Zemra kërkon zemrën.